Kryeministri Britanis Keir Starmer i ka bërë thirrje britanikëve që të largohen menjëherë nga Libani. Rreth 700 trupa britanike janë vendosur në Kipro, në rast se nevojitet një evakuim urgjent. Ne poshtojmë planet e emergjencës me frikën në rritje të luftës së gjithanshme, midis Izraelit dhe Hezbollahut, tha Starmer. Është rëndësishme që të jemi të qartë, tani është koha për të larguar menjëherë, shtoi ai. Dy luftanie britanike janë tashmë në rajon dhe do të përdoren nëse urdhërohet ndonjë operacion evakuimi. Në gatishmëri janë edhe avionët dhe helikopterët e forcave aerore mbretërore. Rreth 10.000 qytetarë të Mbretërisë së Bashkuar janë aktualisht në Liban. Një burim i lartë qeveritar tha të paktën se tani për tani kishte ende fluturime që largoheshin nga Libani dhe shtetasit britanik duhet të rezervonin një vend. Qytetarve amerikan u është kërkuar po ashtu të largohen nga Libani. Ambasada e SBA-s në Liban tha se shumica e linjave aerore kishin pezulluar ose anulluar fluturimet dhe u kërkoi njerëzve të rezervonin çdo bilet në dispozicion. Pothuajse çdo linjë aerore që operon në Liban ka ndaluar fluturimet, përveç linjës aerore kombëtare Middle East Airlines.